hello, përshëndetje dhe mirë se vini në tjetër video time, si që shikoni nga gjithë rëmujen që unë kam brapa meje. Sot do të bëjmë gati valigjën e maternitetit. Unë jam zyrtarisht 20 javë shtetëzang, që shpresoj shumë që bebit mos vanoj dhe të visa më shpejt jetë mundur. Edhe në të një të në kohë, po mendoj të bëj edhe valigjën time. Në fakt, unë e kisha bërë, thjesht të bëj video. Gjë para se të flasë për çfarë lloj gjëje, unë kam zgjedhur këto qeset që janë me zinxhir. Hapen dhe mbyllen, unë këto e kam marrë tek puna, mirë po gjeni dhe në Amazon, apo dhe në vëndi që ka stationery, që besoj se mund të gjeni dhe këto pas një dhe problemi. Arsye pse i kam vënd të gjithat të ndare, arsye pse herë në pari kërkova ditë që ka Marios, edhe bërë gjithë valizën lëmsh, dhe sa i gjeti, sepse i a thoi a emrin onsis, unë ata badit gjitha dhe Marios e kishtë i denzit që po kërkonte. Kështu që për këto loj arsye vendose që kse radhe ti bëjt të gjitha kështu, dhe kam vënd nga një letër se qarë më duhet. Tani, si fillim do fillojmë me gjërat e personit më të kryesor, që është bebi. Okej, tu kam marrë body suits, apo nga to bodyt e shkurtra, i kam me mëngë shkurtra, kam marrë vetëm 2 copa, jo të regoj edhe juve, kam marrë vetëm 2 copa, me mëngë të shkurtra, sepse kam edhe të tjera, dhe kam shkryuar edhe anglisht, edhe shqip, që të mund të shikohen. Kështu që to i vëm diku këtu. Ta fillojmë njerë me gjërat që unë i duan të fund valigjës, kështu që ato që më duhet më kryesore të vënë fillim. Atëherë, si fillim, kam marrë dy batanie. Upsi. Janë të dyja kështu rjet. Këtë e kam dhurat. Si që shikoni, sepse bebi im do jetë bebë vere. Edhe presupozohet që tjetë më ngrotë. Kam edhe këtë që një au kam të reguar, është mëj plok, për edhe këj vjenë si rjetë. Këto janë dy batanjet rjetë që unë kam marrë, janë shumë të mrote, a theksoj, mirë po për në verë, bebi nuk do batanjet trasha, unë kam edhe batanjet të trasha, e tjere ku, mirë po këto i dalim edhe i të pronë, sepse do vishet, do ketë lisa shtresa. Kështu që, yes, batanje. Gjithashtu, kam marrë edhe një batanjet të thjeshtë, që nuk është rjetë, në rast të se, do më duhet edhe kjo. Edhe këtë ja u kam të reguar, është një batanje e thjeshtë, nga njëra anë ka si nap, nga anë tjetër është e trash, edhe është me Winnie the Pooh, e thashe dhe kjo ka qënë e Biancës, nuk është edhe, po e lare e kurosur dhe bërë gati. Kështu që dhe një batanje tjetër, upsi, më pas, kam marrë muslin cloth, këto janë, napa super gigante, super të mdhaja, ja u kam të reguar, dhe këto janë si tip batanjesh, që ti e ke veshu, bla bla bla, e shtërngon me këto, pasaj vë dhe batanjen të ndë. Shumë ka ndodhe me Bianco, nuk e di se që do bëj me baby nr. 2, po, kjo është një gjithë tjetër, që edhe kjo është e domosdoshme. Gjithashtu napa të vogla, sepse do na duhen shumë, në qo se vjell, të pastrosh, të regulosh, të tjetjer. Kështu që këto janë disa napat vogle, apo muslin squares. Unë ja u kam të reguar, kam marrë 1, 2, 3, 4 cop, janë mëset mjeftushme. Unë shpresoj të ri po aqë dit, sa ndënja me Bianco, një. Edhe dhe cit. Qëpar tjetër kam për bebin? Ideja që ato më të trashe t'i lëtë kosht. Jo, këto më duhen, këto më duhen. E, të ashtë gjitha më duhen muen, nëjse. Fillojmë nga veshja e jashtme. Këtu kam disa body, përgjithsisht tre janë të mëset mjaftushme. Nuk dojo këshiloja, për mua, për mendimin tim, nuk dojo këshiloja bluze veç, tuta veç, sepse duke qënë se është ashtë i voçkën, duke qënë se bebi është ashtë i voçkën, duhet të rrisa më rehat. Edhe ato që janë body suits, ato janë më të mira. Tani, unë kam vënd 2-0-1, sepse duaj që tjetë sa më rehat, plus që kisha dhe dhurat, që këndë që kësat vockle që janë këto 0-1, dhe më në kam vënd 2 si këto, ta palos ta vënd vënd, kam vënd këtë, kam vënd këtë blun, unë duaj të vesh balon, pra ndaj e vënd fillin, dhe nëse baby është mëj madhë se sa që mendoj unë, për që nuk mendoj se është aqë, atëherë kam këto që janë 0-3, që janë gogjatë mdhaja. Këto që janë 0-1 muaj, me Biancon, muaj mi kanë bërë vetëm javën e parë, javën e dytë nuk i bënin.
Kështu që edhe unë nuk kam bler asgjë zero me një muaj, mi po i kisha dhurat, edhe absolutisht jam e knaqur, nuk ka se dhe një problemi, mund t'i përdor javën e parë dhe bebi rri prap bukur bukur. Kështu që yes, këto të dyja kam marrë që janë 0 me 3, opa, që i bën në fund, edhe këto të dyja që janë 0 me 1, këto janë për t'i veshur atje. Tani, e theksoj nuk është se ju duhen kaq shumë, mi po Bianca mua më volli dhe është normali që fëmija të nxjerë gjithë papasërti që ka thithur brënda, edhe është normali që t'i ketë gjitha këto. Kështu që unë preferoj më mirë të kem shumë se sa të kem më pak. Ndoshta e overbook, dhe më dhëmë po bëjt më shumë gjera se sa të zduhet, mirë po e tili jam unë. Tani, gjithashtu, kam marrë badi me mëngë të gjata të brëndshmet e bebit, me mëngë të gjata, edhe këto, kuci, po mbije. Edhe këto, njësoj si ato sleeping suits, ato që flej gjumë, kam marrë këto që janë 0-1 muajshe, shikon qik sa e vogël është kjo, dhe kam marrë një 0-3, shikon qik sa e madhe është kjo. Më dhe e krahasoni qik diferencen. Edhe është normale, sepse fëmija presupozohet që 3-3 muajshe atje, dhe diferenca është gëgja e madhe. Kështu që... Sa e vogël që është kjo. Me Marion dhe Bianca një ndjakë. Kështu që kam marrë 3 copa si kjo. Valigjen me Bianca në kam bërë shumë kohë për para, të ka një dy javë që kam bërë, një po më mungoni një dy gjërat vogla, jo të bebit, as të mijat, po jo bebelina, jo këshu gjërash. I kisha, të jeshtë nuk kisha vëmë për vizhe. Kështu që u bëdhe kjo plëtsua këtu, të jam badi me mëngë gjata, gjitha këtu kam dhe këto badi me mëngë të shkurtra, që kam marrë vetëm dy, të janë 0 me 3, sepse nuk bleva 0 me 1 edhe me mëngë të shkurtra dhe mëngë gjata, bleva vetëm ato, do më thëmë mi dhanë dhurat, jo i bleva, nuk bleva unë, më dhanë dhurat një set me të brëndshme me mëngë gjata, 0 dhe 1 muaj, edhe ato më bëjt tjetër gjumë. Kështu që këtu kam vetëm 2, 0 me 3, që janë me mëngë të shkurtra. Unë presupozohet i vesh ato me mëngë gjata me të drejtën, por you never know. Kështu që këtu. Gjithashtu këtu kam kapuça, edhe mittens, mittens, i që që elastiku. Mittens janë, si janë këto, janë ato që vjen të duart që të mos gricet. Mirë po unë do ju super sugjeroja që tek badit që merni të janë nga këto që kthehen. Për shëmbull, ja të nxjerr këto. E shikoni që ka këtë pjesën këtu, me gjithë unë i kam pasur me Biancën, këthehen edhe bebi nuk e gritë vetën. Dhe në vënd që mitin saj ta heqi apo të humbin e tjere tjere, keni këto. Kështu që unë dojë super sugjerojt meni nga këto. Por nga ana tjetër, you never know, kështu që unë kam marrë këto që janë seti me kapuqa, edhe këto kështu. Ma dje ta heqi një kapuqë që këtu, se do të avë tek going home outfit. Që dhe jetë super i tjeshtë. Ok, that's it. Edhe kjo këtu. Se duhet i shofin Mario. Dhe e fundit për bebin nga veshje, është going home outfit. Super i thjesht, i kam bërë 0-1 muajsh edhe këtë badin që do ketë posht, si që shikoni, një, edhe këtë që do ketë sipër. Ky ka mittens të vetat, që ja këthehen. Opa, edhe, ky ka këtë pjesën këtu, kështu që dhe e palos të dyja, edhe të qesja going home outfit, do vë edhe kapuqin, normalisht, edhe veshë është e plëtsuar. Unë kisha në plan t'i merja atë që e bleva Little Brother, pa jo është 0 me 3 muaj, kështu që do kem kohë për ta vënë atë dhe është estetikisht fëmija nuk duket si i humbur në rroba. Këto ishin rrobat e bebit. Kalojmë tek rrobat e mia, shpejt e shpejt. Ktu kam një qesk që kam vënë një rrobë de shampër. Atëherë, kam vënë një rrobë de shampër të hollë. Jo shumë i trash, i thjesht, këtë kam pasur edhe me Biancën,
është me gjepaj praktik që ti të vësh edhe telefonin nëse të duhet, edhe përveç asaj, normalisht kam marrë nga këto fustanet edhe këto e kam pasur me Biankën, është kështu, është me kopsa për pare që ta kesh sa më të thjesht për të dëngji, në anë atjeta fustan që në rase ty të duhet të bësh kontrole dhe gjërat të tjera, ta kesh sa më të letë që ata të bëjnë kontrole. Unë kam marrë 1, 2, edhe një tjetër 3, sepse, you never know. Mund bëj pis, nuk të përqen, e bla bla bla, edhe ti e ndron. Tani unë këto i kam vënë në këto, ta mbyllë për pakun, po mundohem të bëj video në shpejtë shpejtë se do dalim. Te këto pakut të ufimi, super e rehatshme, super e mirë, dhe vura atje. Një gjë tjetër, me gjithë se jo kjo, kjo do vjetë pastaj. Është going home outfit, një palë tuta të gjëra, një bluze të madhe oversize të hedhur. Kjo do jetë going home outfit për mua. Asgjë fancy, me Biankën kam dalë me streqe dhe me këtë mund të dalë me streqe, mirë po mora këto të gjërat që janë super të rehatshme dhe tani në shtatzani, unë i kam përdorur jashtë mase shumë. Gjithashtu kam marrë një qesk me të brëndshme të mijat, me kanatire të shkurtër, sepse nuk përdorë sytjena tani, edhe normalisht edhe pas shtatzanis, ose sytjena të përshtatshme për gjithëndje, ose këto unë nuk i dua me tela, që kërë kam marrë nga këto kanatire të shkurtra të Primarku fantastike, mbathje, dhe një dy parë qërape. Kam marrë këtu një dy peshirat të vegjel, që në momentin që unë do jem ndoshta me kontraksione, ndoshta do jem e lodhur, dhe do kem djerës, do kem këto që do më fshim marrë u djerësit. Kaq, do shkoj me shapka, do dalj me shapka, do hy me shapka. Ndoshta këtu e vete çanta tjetër, jo këtu. Mos harroni të merrni gjithmonë edhe një set rrobash për babin, në rast se do t'ju vi, në rast se nuk ju keni babain, domethënë partnerin e lindjes quhet ndryshe këtu, që përgjithsisht është i ati, po ka njerëz që zgjedhin mamin, shoqen apo nuk e di, zgjedhin një outfit ta merrni edhe për ata, sepse mund të lodhen, nuk e dini sa ditë do rrin, mund djersiten, mund të duan të ndrojnë rrobat e tyre dhe ja ku kanë mundësi që të kenë një set rrobash të pastra. Ne me marrë një morëm herë në parë, i këthejmë në shpikë, nuk i përdojnë fare, mirë po, you never know. Shri që ja dhe këto këtu. Opa. Tani, këto janë, më duket. Diçka tjetër që më duhen mua, janë këto. Maternity pads. Keni pads të mdhaja, të gjata. Unë i kam marrë në form underwear. Tani qese. Unë i kam marrë në form underwear, sepse si të brëndshme, sepse janë super më të rehatshme, edhe nuk e vret mëndjen, dhe sa lodhe, shëtire tjere, dhe apë këtë i gjohë. Unë kam porositur këtë loj firme, dhe jam super e lumtur, herë në parë kam përdorë, më duket Always Ultra, diçka t'il, nuk e di gjë, këse radhe kam përdorur MBH, këtë këtu, MBH, edhe jam super e kënaqur. Kam marrë masën XL, sepse dua të jenë më të mëdhaja, që unë të rri rehat. Opa. Gjithashtu, breast pads, do hedh kutin të zëvër kohë. Janë super të mira, unë sugjeroj këto një përdorimshët, sepse ato jo lajnë, jo shplajnë, jo rregulloj, jo s'rregulloj. Këto që janë një përdorimshë, janë shumë fantastike, mua më pëlqejnë shumë. Këto kam përdorur për një periudhë të gjatë me Biankën, këto do përdor edhe me bebin. Tani kam edhe një çantë të vogël, që do t'i heqë gjërat që kam këtu t'i mbush prapë. Kam marrë një gjë që juve nuk duhet të harroni, librin e bebit. Librin e bebit mua më është postuar në shtëpi. Nëse nuk ju është postuar, atëherë ndoshta ja u japin tek spitali, mirë po libri bebit është një mas dhe duhet ta keni me se s'bën me vete që ata të regjistrojnë të gjitha i dhënat, edhe nëse i bëjnë vaksinë, nëse juve keni dëshirë që bebit bëj vaksinën K, merrni me vete që të shkruajnë gjithçka atje. Këto janë nepi bags, s'po më vjen emri, apo qeskat për bebelinën. Është më higjienike që ti vesh një qeske të vogla dhe e hedh. Këtë e kam të hapur kështu dhe e kam vënë këtu tek xhepi i parë kryesor, sepse është më lehtëshëm që ndjeni nga një dhe e rehat edhe e mbyllim. Një pako me bebelina, këtu ka 22 copë,
është më se të mjaftueshme për aq sa do rrim neve në spital. Kështu që vetëm një pakë me Bebelina këtu. Në këtë të voglën që është prapë e çantës madhe, kam marrë dy futës dhëmbësh, një për mua, një për Mario, edhe një pas dhëmbësh. Këto të dyja kam futur këtu, nërsa të këtë tjetra kam vënd tualetrat e mija. Unë tualetra nuk përdorë, por kam vënd një krëhër, të thjesht dhe të voglë Tangle Tweezer, me vite që e kam këtë. Kam vënd deodorantin tim, që është natural, wild, u bë shumë kohë që e përdorë, është fantastik, ja, super rekomandoj. Një krem hidratant për fytyrën, thjesht që ti të hidratohesh, nuk më duhet asgjë tjetër. Një tjetër krem hidratant, në rast se më pëlqen ai, kam këtë. Edhe pak vaj kokosi. Vajin e kokosit e kam për shembull, nëse nuk dua krem hidratant, përgjithsisht mund të përdor vetëm vaj kokosi. Me Biancën kisha marr një krem vetëm, edhe as atë nuk e përdora. Edhe një zbuc buzësh që për momentin nuk e di ku e kam lënë, kështu që ta gjeta atë, ta vë këtu. Edhe, po megjithatë e po zgjidhe zbucën buzës, ke kam vazelin, kam vaj kokosi. It's fine. Edhe kjo këtu. Kështu që this here. Edhe kjo këtu. Kjo është stresa që ti ndron bebi, që është si plasmas nga një ran. Edhe këtë do e vëmë dikun brënda thellë në çantë. Kjo është përgjithsisht çanta që unë kam përdorë me Biancën për gjërat e Biancës, mirë po. Edhe kjo është okej. Për bebin, letrat lagura super sensitive. Vazelin, që është e këshillueshme nga ata të spitalit, nga pediatrët që unë kam folur. Juve, unë cish letrat e lagura të kështu para. Më pyeti një vajzë nëse vazelina është safe për të përdorur. Më kanë këshilluar këtë, kjo është super e blerë, përgjithsisht në buzë e ke dhe të vështirë ta gjesh. Dorët edhe për buzët, kështu që besoj se është super okej. Kështu që edhe letrat e lagura këtu. Duke qenë se do jemi në spital, dhe ndoshta rrim shumë gjatë, ndoshta nuk rrim shumë gjatë, ndoshta rrim 2-3 orë, nuk e di. Mario, po edhe unë, po përgjithsisht sikletin e kam burat, hant në një snack që kam marrë këto stikat, cashews, këto pakon me çokolata, opa, unë nuk e ha çokolata për momentin, dhe këto biskotat po kërkoj e ti Mario. Po sa? Po e hajnë në do. Po pra po është plot kutia i do. Marrë me vete? Po ma. Po, po janë najse. Kemi 1, 2, 3. Në rrasë se ka uria nervoze. Gjithashtu, këshilohet që ti të kesh një pije me shiqerë për nënat, që të marrin fuqi dhe energji për të shtyrë bebin në minutat e fundit. Edhe disa marrin lukozade, a marrin lukozade quhet ajo? Lukozade, ha? Lukozade. Mua ma shpif, kështu që të marr lënd pjeshke. Lukozade, kush me lukozade? Këshillohet Mario nga spitali, nga NHS-i, që ti të marrësh pije me sheqer, që të t'jap energji mamit. Aha. Dhe të mos jesh, sepse presupozohet që nëse ti ke kaluar një natë me kontraksione, je i lodhur. Kështu që edhe këto gjërat që do ham ose që do haj Mario, më saktë, po i vë këtu. Merri në një shishe ujë që juve mund ta rimbushni. Edhe këtë që është nipple cream. Unë kam pas përdorur një tjetër, mirë po dhe ky ka review shumë të mira. Kam marrë paketimin e vogël, sepse paketimi i madh është besoj pa nevojshëm, sepse aq do përdoret, kështu që edhe këtë po e vë diku këtu tek gjërat e bebit. Edhe that's it. Kjo është çanta ime e maternitetit. Prit. Të vë dy faceleta të tjera këtu, sepse un jam me rrugë. Edhe i peshqirët që falën, ti heqë që këtu. Edhe ti vë. Peshqirë, po gjithsesi, nëse ju vendjeni mirë, un kam dhe napat për shembull që mund t'i përdorë. Kështu që çfarë do të gjëje që juve ju duket më interesante apo më rehat. Atëherë, upsi, upsi, upsi,
Një çant u bë. Edhe këtu valixhja u bë. Kjo ishte gjitha, nuk mendoj që kam harruar në një gjë, nëse të paktën nuk besoj. Gjithsesi, nëse mua më vjen mendja për në një gjë do ta shtojmë. E thash në përpara, do më duhet të marrë një shishe me ujë, ose një sat një shishe që mund ta bëj refill me ujë, edhe një shishe ose një gjë që të ketë lëng me sheqer etj etj. So that's it. Kështu që unë shpresoj t'ju kem dhënë juve një ide se çfarë të merrni për valixhën tuaj të maternitetit. Ju lutem bëni një subscribe në mënyrë që të mund ta zgjerojmë pak edhe këtë komunitetin tonë, grupin tonë le themi. Ju falenderoj shumë, ju puth edhe bashkë do shihemi në linjë në videon tjetër që shpresoj ta kem bërë bebin deri atëherë se do vdes.